I nderuar Kryetar i seancës, Të nderuar kolegë, Të nderuar miq të bashkëpunimit shqiptaro-gjerman, Të nderuar qytetarë, Sot, kur diskutojmë për mbylljen e zyrës së fondacionit “Hanns Seidel” pas mbi 30 vjetësh veprimtari në Shqipëri, nuk jemi thjesht përpara një procedure formale. Ne jemi përpara një akti që simbolizon fundin e një kapitulli të rëndësishëm të mbështetjes gjermane në konsolidimin e institucioneve të shtetit shqiptar. Kjo na imponon jo vetëm mirënjohje, por edhe reflektim të thellë, sidomos nga ky Kuvend, i cili ka detyrimin të vlerësojë pse partnerë të besuar ndërkombëtarë po largohen njëri pas tjetrit. Fondacioni “Hanns Seidel” ka qenë mes institucioneve të para serioze perëndimore që mbërriti në Shqipëri, në një kohë kur vendi ynë kishte mungesë totale përvojash administrative, juridike dhe institucionale, pasi sapo ishim shkëputur nga një nga diktaturat më të egra të Europës. Në këto tri dekada fondacioni ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në rritjen e profesionalizimit të administratës qendrore dhe asaj vendore, forcimin e sistemit të drejtësisë, modernizimin e qeverisjes vendore, rritjen e bashkëpunimit shqiptaro-gjerman, forcimin e Policisë së Shtetit përmes programeve të mbështetjes e trajnimit të policisë sonë në policinë e landit të Bavarisë. Janë mijëra nëpunës, juristë, drejtues institucionesh dhe specialistë të administratës, që sot janë brenda karrierës së tyre një pjesë të kulturës profesionale që solli ky fondacion. Për këtë ne jemi thellësisht mirënjohës dhe ne si opozitë këtë mirënjohje e shprehim publikisht dhe në respekt të plotë. Por sot duhet folur hapur për arsyet që e kanë çuar në këtë mbyllje. Zyrtarisht fondacioni deklaron se po riorganizon aktivitetet e tij ndërkombëtare për probleme fondesh, dhe kjo është e vërtetë. Por ne nuk mund të mbyllim sytë për faktin se në Shqipëri, gjatë viteve të fundit, klima për bashkëpunim me organizatat serioze ndërkombëtare është bërë gjithnjë e më e vështirë. E them hapur: qeveria shqiptare ka demonstruar shpesh mungesë transparence, mungesë bashkëpunimi, madje edhe mosbesim ndaj institucioneve dhe fondacioneve perëndimore, sidomos kur ato kërkojnë standarde dhe llogaridhënie. Po ashtu, fenomenet e njohura të këtij regjimi, si përdorimi klientelist i fondeve, abuzimi me projektet e decentralizimit, politizimi i administratës, mungesa e kontrollit të brendshëm, korrupsioni i pothuajse të gjithë sektorëve përfitues, në të gjitha nivelet, si qendror, edhe atë lokal, këto janë sinjale që dëbojnë investitorë seriozë, fondacione dhe partnerë ndërkombëtarë që duan standarde e profesionalizëm. Fondacionet si “Hanns Seidel” nuk largohen nga vendet kur shohin transparencë, stabilitet dhe bashkëpunim të ndershëm. Ato largohen nga ato vende kur ndiejnë se kontributi i tyre nuk përputhet me realitetin institucional, ku reformat janë fiktive dhe ku korrupsioni mbetet pengesë kryesore për progres, dhe e tillë është Shqipëria sot nën regjimin tuaj. Dhe ky është një shqetësim që opozita e ka ngritur vazhdimisht. Partnerët perëndimorë largohen nga Shqipëria jo sepse Shqipëria nuk ka nevojë për ta, por sepse qeveria nuk ka vullnet t'i mbajë ata. Në emër të opozitës dhe të institucioneve që me të drejtë duhet të ndiejnë mirënjohje, dua t'i shpreh falënderim të sinqertë fondacionit “Hanns Seidel” dhe t'i falënderoj për profesionalizmin, ndershmërinë dhe mbështetjen e sinqertë që i kanë dhënë Shqipërisë në kohë të vështira dhe në momente kyçe të transformimit të shtetit tonë. Por, njëkohësisht, ky largim duhet të jetë një kambanë alarmi për qeverinë. Kur partnerët seriozë të Perëndimit mbyllin misionet e tyre në Shqipëri, ky nuk është sukses, por dështim i madh politik dhe institucional. Bllokimi i fondeve të IPARD-it nga Bashkimi Europian për grantet e subvencionet në bujqësi është treguesi më i qartë i asaj se ju, si “Rilindje”, keni bërë e bëni me paratë e taksapaguesve europianë, amerikanë e shqiptarë, duke abuzuar e vjedhur çdo ditë. Opozita ka detyrimin ta thotë këtë qartë dhe ne do të vijojmë ta bëjmë këtë, jo për të fituar pikë politike, por sepse Shqipëria ka nevojë për bashkëpunim të sinqertë dhe të drejtë me partnerët e saj strategjikë, e jo për fasada dhe propagandë. Duke shfrytëzuar kohën, do të ngre edhe dy probleme të zonës. E kam ngritur edhe në Komisionin për Çështjet e Brendshme dhe të Mbrojtjes, në paraqitjen e projektbuxhetit të vitit 2026 nga drejtori i asaj agjencie, zoti Çako, ku ngrita shqetësimin për situatën e rëndë të shkaktuar nga reshjet e ditëve të fundit në territorin e Bashkisë Has. Reshjet e ditëve të fundit kanë shkaktuar dëme serioze në rrugët rurale në të gjitha njësitë administrative Gjinaj, Fajza, Golaj, Krumë, ku janë shkatërruar disa rrugë fshatash komplet. Këto dëme po izolojnë dhjetëra familje dhe po rrezikojnë qarkullimin e tyre të përditshëm. Kërkesa ime është e qartë: Bashkia e Hasit ka nevojë urgjente për një shumë modeste, 25 deri në 30 milionë lekë të vjetër, për të kryer riparimet e këtyre rrugëve dhe, po të doni të kurseni para e të mendoni për qytetarët, mjafton të hiqni dorë nga zbukurimet e godinave të ministrive dhe luksit të shfrenuar të Tiranës; mjafton të kurseni blerjen e një dreke apo darke te Nusreti dhe ja ku dalin paratë për stabilizimin e gjendjes në Has; një drekë apo darkë tjetër dhe sistemoni urën e Lekbibajve dhe dëmet në Tropojë; dy dreka apo darka më shumë dhe zgjidhni edhe problemin e urës në fshatin Shtrezë të Bashkisë së Kukësit dhe të gjitha dëmtimet që ka pësuar nga reshjet bashkia e Kukësit, sepse shpenzimet për luks dhe abuzimet me paratë e qytetarëve kjo qeveri i ka në filozofinë e saj, madje shumë të shfrenuara. Ndërkohë, kërkesa e Bashkisë së Hasit për ndihmë emergjente për 300 familjet e dëmtuara është pothuajse e papërfillshme nga fondet e rezervave të shtetit: 300 pako ushqime dhe 10 kuintal miell. Kaq pak kërkohet dhe as kjo nuk u afrohet atyre qytetarëve. Hasit, Tropojës dhe Kukësit nuk u duhen premtime e fjalë boshe, mashtrime të përvitshme, pasi atyre u duhen veprime konkrete për këto problematika që unë ngrita këtu, në këtë sallë, në Parlament, si përfaqësues legjitim i tyre. Faleminderit! Faleminderit, zoti Çelaj! Fjalën e ka zoti Bledjon Nallbati. Të përgatitet zonja Klodiana Çapja. Përshëndetje, të nderuar qytetarë! Në fakt, do të doja të kisha këtu kolegun tim nga mazhoranca, sepse e dëgjova me vëmendje fjalimin që mbajti në Parlament në seancën e kaluar dhe ndihem i lumtur që pas 5 vjetësh që jam në këtë sallë, përfaqësuesi i mazhorancës, që përfaqëson qytetarët e Devollit, më në fund foli, sepse 5 vjet rresht nuk kisha dëgjuar askënd. Dhe ky është një përparim i dukshëm, vetëm përpara. Por, i dashur koleg, besoj se do të kesh mundësinë ta dëgjosh, u thuaj atyre që ta shkruajnë fjalimin, që unë nuk i shikoj aspak gjërat me syrin politik, por i shikoj me syrin real, e shikoj të vërtetën ashtu siç është, të bardhës i them të bardhë, të zezës i them të zezë. Kam kurajën, siç e pata edhe në seancën e shkuar, të përshëndes dhe të duartrokas edhe kolegë të mazhorancës kur thonë të vërtetën. Dhe do të kisha dashur shumë që për ty të duartrokisja më fort, por s'ma dhe mundësinë. Dole dhe the se në Devoll ka pasur zhvillim ekonomik, investime në bujqësi, se qeveria ka një vëmendje të shtuar. Po cilat janë këto? Fole për spitalin rajonal, rikonstruksionin e spitalit rajonal të Korçës. Harrove të thuash që ti, bashkë me këtë zotërinë këtu lart, gënjyet, sepse në fushatë thatë: do të bëjmë rikonstruksionin e spitalit bashkiak të Devollit, që është kthyer në një ngrehinë të shkatërruar, pa mjekë, pa infermierë, pa shërbime. Shumë mirë që do të bëhet spitali rajonal i Korçës, po devollinjtë, a ekzistojnë gjëkundi për ty, që të kanë votuar? A ekziston gjëkundi, sikundër të thashë në seancën e kaluar, në tabelën e shpenzimeve prej 9,2 miliardë euro, emri Devoll në atë listë? Jo, nuk ekziston. Mos mendo se këto fjalë që po them janë një sulm ndaj teje, se si individ e di mirë që të kam respektuar gjithë jetën, por si deputet, për sa kohë të rrish atje, të mbash karrigen, duke u ngritur me recitime që t'i shkruajnë për t'i bërë lavde qeverisë. Në një kohë kur Devolli është fshirë nga harta e investimeve të kësaj qeverie, do të të bëj leckë jo ty, por këdo tjetër që ka mashtruar devollinjtë në çdo fushatë dhe, pasi marrin votat, nuk i konsiderojnë asnjë moment. Por që ta dish ti, djalë i mirë, nuk janë këto ato që të turpërojnë e të çnderojnë ty, këto që po them unë. Ajo që të turpëron e të çnderon ty, është veprimi, e dëgjon ai, e dëgjon, mos ki merak, është veprimi që kanë bërë këta me ty, që edhe pse je i ulur në atë karrige, nuk të konsiderojnë aspak. Edhe pse përfaqëson Devollin, Devolli nuk figuron në listën e investimeve prej 9,2 miliardë euro të buxhetit të shtetit për vitin 2026. Por, në qoftë se pretendon që është e kundërta, të kam bërë një ftesë gjatë fushatës që unë, ti, ky tjetri këtu sipër, ai guaku i bashkisë, të ulemi në sheshin e qytetit dhe të bëjmë një debat. Nuk patët kurajë asnjëri nga ju. Të ftoj tani prapë, ty, këtë këtu sipër, që shkoi shtëpi më shtëpi në Devoll, atë guakun që keni në bashki, ulemi prapë në qendër të qytetit të Bilishtit, ftojmë të gjithë qytetarët e Devollit dhe e bëjmë atje debatin. Dhe e shohim, qëndrojnë këto që them unë apo ato që thoni ju? Qëndron ajo situatë që them unë, që shkollat e fshatrave të Devollit janë katandisur pa asnjë nxënës dhe në ato shkolla ku ka, bëhet mësim kolektiv? Qëndron kjo që them unë, që bujqësia ka vite e vite që është shkatërruar, është degraduar prej mosvëmendjes suaj, apo qëndrojnë ato që thoni ju, që bujqësia në Devoll ka ecur me ritme galopante? Qëndrojnë këto që them unë në lidhje me korrupsionin, apo qëndrojnë ato që thoni ju, që janë llafe? A qëndrojnë këto që themi ne për Belindën, për vrimat e Belindës nëpër tunele, apo qëndrojnë ato që thoni ju? E pra, djalë i mbarë, djalë i mirë, si djalë, por jo si deputet, se me sa duket si deputet nuk e ke takatin për ta bërë këtë detyrë që ke marrë përsipër, do të duhet ta dish mirë që ke marrë përgjegjësinë për të përfaqësuar qytetarët e Devollit. Dhe për sa kohë ti të rrish atje, mua do më kesh përballë ty, ndonjë tjetër e këdo tjetër, për t'ju nxirë fytyrën ashtu siç e keni e për t'ju thënë të vërtetën në sy. Iku një mandat katërvjeçar, kishim një kolegun tënd që nuk pati kurajon të fliste as për rrugën e fshatit të vet. E ka premtuar ky zotëria këtu sipër, ka vajtur derë më derë në Vidohovë. Do ta bëjmë rrugën e Vidohovës. Ka 13 vite nuk ka filluar ajo rrugë. E premtoi edhe këtë vit. Prapë në tabelën e investimeve nuk figuronte. Po çfarë duhet të themi? Duhet të themi që devollinjtë duhet të rrojnë me ëndrrat dhe me mashtrimet që u servirni ju? Kështu nuk shikohen gjërat politikisht sipas jush? Jo, mor djalë, jo. Shqiptarët duhet ta dinë mirë, devollinjtë duhet ta dinë mirë që ju nuk jeni asnjë gjë më shumë sesa një grup njerëzish që mashtroni sa herë ka votime, që premtoni dhe hapni krahun me premtime pa fund, që përdorni çdo lloj mjeti për t'i gënjyer e për t'i manipuluar ata njerëz dhe në fund ju hiqni vizën dhe ju fshini emrin. Por unë do të jem këtu dhe do t'ua them sa herë të jetë nevoja, sa herë të kem mundësi, të vërtetat në sy e do t'ua përplas surratit çdo ditë. Tani, meqenëse më përmende disa herë, së pari, në respekt të Rregullores, Kodit të Sjelljes dhe të të gjithë kolegëve të tjerë, duhet të qërosh fjalorin dhe duhet t'u drejtohesh kolegëve me respekt, pavarësisht mendimeve të ndryshme apo të kundërta, e para. E dyta, nëse një koleg apo qytetarët. nuk pranojnë të shoqërohen me ty dhe të dalin në sheshin e qytetit apo të fshatit, mos e shiko si mungesë guximi nga ana e tyre, por shikohu në pasqyrë dhe gjeje problemin te vetja. Tani, fjalën e ka zoti... E ka zoti Tritan Shehu, më pas zonja Ina Zhupa.